Nuk e kuptoj çfarë problemi ka Zoti Ruçi me këtë përcaktim që në fakt është në mbrojtje të legitimitetit dhe të standardit të zgjedhjeve. Nëse ka ndonjë skenar për të nxjerr kryeministër me zgjedhje të vjedhura apo të manipuluara, ky pastaj është një problem tjetër ndaj të cilit natyrisht jam i bindur, nuk do të reagoj vetëm Zoti Meta në cilësinë e presidentit të zgjedhur të Republikës, por do të reagojnë të parët të gjithë qytetarët shqiptar. Askush të mos trëmbet nëse Zoti Meta deklaron që nuk do të dekretoj askënd, pra asnjë kryeministër apo ministër që del nga zgjedhje të vjedhura. Kjo është në Shqip, qartë, sakt, për fat të keq, me njëherë pas ati mitingu madhështor të zhvilluar dje, sot është ridimensionuar gjuetia e shtrigave përmes grupeve të kontrollit të ashtu quajtura, por që në fakt janë grupe të ngjashme me gardistët e kuq që shkojnë në për institucione me fotografi në përduar për të larguar nga puna qytetar të lirë dhe punonjës dinjitos të administratës vetëm e vetëm sepse kanë qënë të pranishëm dje në mitingun e lëvizjes socialiste për integrim.